Përshëndetje, jemi së bashku, ky është edicioni informativ i orës 11:00 drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion. Gjatë këtij edicioni informativ ju ftoj të ndiqni. Kandidati i Partisë Socialiste në zgjedhjet e pjesëshme lokale në Imar, Vangel Tavo, fitoi garën për bashkinë me 58.62% të votave në 36 qendrat e votimit. Tavo ka arritur të marrë 5022 vota, ndërsa rivali opozitar Petro Gjikuria mori 41.38% ose 3545 vota. Nga Himare në i deklarat për mediat pas fitores, Vangel Tavo tha se do të nisë me njërë nga puna për premtime që ka bërë qyretarve. A i tha gjithashtu se Petro Gjikuria është i mirë pritur për të bërë nën kryetari bashkisë, si që a i kishte premtuar me herët. Kryeministri Edi Rama uroi mëngjesin e sotëm fitoren e kandidatit Partisë Socialiste Vangel Tavo ndaj rivalit të tij Gjikurisë. Rama po ashtu e shoqëroi urimin dhe me një video ku shfaqet në krah të Tavos, ndërsa emri kryebashkiaku të ri shkruhet edhe në greqisht. Kur në kampin e socialistëve shpërtheu festa te Komonia, e cila kishte vendosur kandidatin e saj Petro Gjikuria për ballë Tavos, pati zhgënjim. Në foto shihet sekretari i përgjithshëm i Omonjes që mban kokën me dorë. Në Polen të Korçës u zhvillua festa e lakrorit, e kthye në traditë të përvitshme me qëllim promovimin e kulinarisë vendase. Qindra e qytetarë si dhe turistë të huaj morën pjesë, duke shijuar gatimin tradicional të lakrorit përgatitur nga ambvisat e zonës. Turistët e huaj nuk vinë në Shqipëri vetëm për detin, por dhe për historinë. Ndërsitjet më të vizituar në vend është Parku Arkeologjik i Apolonisë në Fier, i cili në 7 muajt e parë të vitit numëron 68.500 vizitorë. Finalja e 100 metrave në atletik për meshkuj në lojrat olimpike ka rezultuar gara më e barabartë ndonjëherë, pasi amerikani Lajs fitoi medaljen e artë me vetëm 5 mijëtat e sekondit, diferencë me jamaikanin Thompson.